Laçi arritin fitore 3 të rëndësishme, sot duke mposhur me rezultatin e pasër 2-0 Kastriotin. Për të folur më tepër për këtë sukses, do të zhvillojmë një intervistë me portierin Mario Dajsinani. Mario, përshëndetje. Përshëndetje. I fitore 3 të rëndësishme, i dha skuadrës 3 pikë dhe vazhdon të ngjitet në klasifikim, përkohësisht vendi 3 dhe 3 pikë larg Tiranës kryesuese. Kam përshtypjen e të kënaqur me punën e bërë në fazën e fundit të këtij viti. Normalisht ishte një ndeshje e vështirë, duke pasi shkoi ndeshja, por më e rëndësishme ishte që marrëm 3 pikë dhe të marrëm edhe rezultatet pozitive që kishim. Mario, ke pasur vërtet performanca mjaft mira në këtë periudhë me ekipin e Laçit, por fillimisht kemi shumë errësirë, nuk e di nëse mund të hapim pak perden, sepse di që jeni duke udhëtuar me autobus pas ndeshjes, okay. 5 ndeshje, 1 gol i psuar, kush sekret i formës suaj? Normal që edhe mendimin e çunave të ekipit që ta bën punën sa më të lehtë, edhe normal që kanë punuar shumë për që të arrijë performanca të mira. Absolutisht, Laçi tani është rritur gradualisht në klasifikim dhe vendi i parë nuk është larg. E mendoni titullin, çfarë ndodh aty në dhomat e zhveshjes? Na zbulo diçka më tepër. Objektivi është që të sigurojmë sa më shpejt Evropën, por dhe t'i marrim ndeshjet 1-1, t'i fitojmë ndeshjet 1-1 dhe t'i jemi me kom tokë. Pastaj duke parë, duke bërë. Dalur edhe pak tek sekretet e sukseseve të fundit, vërtet ndeshje mjaft mirë nga Laçi, solid në mbrojtje në port, por edhe efikasitet me sulmuesit që kanë qenë protagonistë në sulm. Çfarë ka ndodhur me afrimin e Josës në pankin? Si që kanë thënë dhe disa nga çunat që kanë dalë në intervistë, qetësia që na ka dhënë profesori gjatë lojës ka qenë efikase. Dhe kanë dimu shumë që unë atë jenë sa më të qetë në lojë dhe të japin më të mirë në tyre. Dua të pyes diçka në lidhje me aspektin personal. Vërtet, sezoni ka qenë i mirë për ju, fillim me Nisi Sheri, më pas ju jeni titular. Si është marrëdhënia, rivaliteti, ju bën më të fortë? Normal që konkurenca të rritë dhe marrëdhënia me Alenin është shumë e mirë, si që ka qenë ditë në parë që ka marrë dhe deri tani është njësoj, nuk kemi konkurenca të rritë dhe gjithë se cili puna për vetë në vetë. Nëse flasim në aspektin individual, qëfar objektivi i keni vendosur vetës në këtë sezon? Objektivi parë që të bëjë performanca sa më të mira, pasaj duke parë, duke bërë, është tako më herë për momentit. Beson duke parë klimën që është e Laçi, rezultatet e fundit, ndryshimet në pankin që kanë sjellë këtë atmosferë vërtet pozitive, ku mund të shkojë ky Laçi? Besoj që mund të shkojë shumë larg duke parë dhe performancat që kemi bërë këto kohët e fundit. Shpresoj që të arrijmë sa më larg. Grupin e kemi, gjitha mundësitë kemi, pse jo. Mirë, Mario, edhe diçka e fundit, fitorja sot, okay, ishte një ndeshje e vështirë në fakt, duke dhe në fushën e lojës, por dhuratë më të mirë për Krishtlindje kam përshtypjen për tifozët e Laçit nuk mund kishte, 5 fitore radhazi, vendi i tretë, dhe shumë afër me Kreun. E vërtet është për momentin ndodhemi 3 pikë, por shpresojmë që këtë e curit të vazhdojmë dhe mbas pushimeve, i kemi mundësit. Mirë, Mario, ishte kënaqësi të kisha në Sport Magazin, të uroj sukses në vazhdim me skuadrën e Laçit. Faleminderit, mirupafshim.